Gjilani vazhdojnë të jetë i qetë në aspektin e sigurisë dhe në 24 orët e fundit ka ndodhur 9 incidente kriminale nga ku 6 persona u arrestuan dhe për shkelësit e ligjit për trafikun rrugor u shqiptuan 203 tiketa gjobice. Zëdhënësi policisë e Kosovës, Togeri Smetashani, njofton për një rast të veçantë ku pas hetimeve është ndaluar një person i dyshuar që kreu 15 vjedhje të rënda në për lokacionet të ndryshme. Ku policia Kosovës nga njësitet e hetimeve të stacionit policor të Gjilanit kanë arritur që të arrestoj një të dyshuar i vitlindjes 2003, i cili dyshohet se nga viti 2021 në kontinuitet deri në maj të vitit 2022 në bashkëveprim me një shok të tij, i cili është arrestuar në 24 maj, domethënë në muajin e kaluar, dhe dyshohet se që të dy këta në bashkëveprim kanë kryer dikon rreth 15 vepra të ndryshme penale, kryesisht vjedhje të rënda, ku kanë vjedhur kryesisht të gjësende të ndryshme në shtëpi private, domthonë në qytetin e Gjilanit dhe në rrethin. Hashani tregon për procedura të mëtejme ku i dyshuari tashmë është intervistuar dhe ndaluar nga policia me vendim të prokurorit të shtetit për krime të rënda. Është intervistuar në bazë të procedura ligjore në pranit të avokatit mbrojtës dhe janë gjetur dëshmi të qëndrushme se ky i dyshuar së bashku me personin i dyshuar tjetër që thash është arrestuar me 24 maj, janë bashkautor dhe kanë bashkëkrye dyshose së bashku kanë krye disa raste, thash dikon rreth 15 vepra të ndryshme, kryesisht të vjedhje të rënda. I dyshuari me vendim të prokurorit të shtetit, pasi prokurori i shtetit është njoftuar me lëndën, i njëjti ka urruar që edhe ndaj tij të caktohet masa ndalimit për 48 orë, gjersa rastet veç e veç janë duke hetuar në bashkëveprim të ngushtë nga prokuria e shtetit dhe nga hetuesi policor nga stacioni policor i Gjilanit. Togeri Smetashani tregon se i dyshuari APX i lindur në vitin 2003, së bashku me shokun e tij të dyshuarin APX i lindur në vitin 2001, kanë kryer këto vjedhje për çka tashmë janë arrestuar. Rastet janë duke u hetuar veç e veç.